s'paska më përshkame duar të rokitës, kja ftyrë që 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 541 javë për delë. Për shëndet ishë kusë të ndërëve të emisionit Oksigen, gjindemi në studion e Oksigenit në Klan Kosova. Falemderit shumë! Sonë të meneo është qëndresa në vendin e vetë, jo në vend Valbonit, Valbonit ja kena hek vendin krejtë, krejtë orkestra pëthojnë ma mirë qëndresa se Valbushi. Arbeni tha hekma, qështa? Hekma Valbun. Hekma Valbun, thash spidojmë asna, po a i pëvje. Oshtë hajgare, se Valbushi në dojmë. Qëndres mirë se na vjenë. Kemi Barsoleta, po dojmë i kalzu ma vonë përshkak se mësafirët kërë me në uthtu. Kështo që i ruim Barsoletat, një e lypa, tri i mi prunë. Njëherë thanas një, në të omonet i këshin metë në kufi puna pandemizë, në të rëshit 12 Barsoleta s'pjashojnë, mi prunë të këdhejna me të pato. Okej, këthejemi të sponsorët, i falendrojmë shumë sponsorët tonë të cilët bashkëpunojnë me ne, e ne me knasësi, i themi dhe primtarit e tyre. Banka ProCredit, është bank digitale, do më thonë e cila për klientë e saj privat i ofron të gjitha shërbimet brenda një logarie. Pra, një logari të gjitha shërbimet dhe një komisioni vetëm mujor. Ska nevoj më më pagu 20 cent aty, 30 aty, 2 euro atje, më të bo krytë këmban, ose komon, ku i pagu, i kretë në fund i pagun një herë në mujtë të gjitha shërbimet. Pra, letë thjeshtë, mundeni me banku nga shtëpia dhe i menajën të gjitha shpenzimet tuaja. Tu hongër bukë, klap pagun. Tu pina i supë, klap vjeroga, e tjera tjera. Banka ProCredit. Falimdej shumë, ProCredit Bank, bank transparente dhe me renome. Altrade, kompleksi banesor Linda Premium Residence, dhe më thonë me vendodhje në zonën përëndimorë të qytetit, e shekret Prishtinën. Që? Që? Ndërtimi i klasit parë. Dyrë, dritare, parket, smart home, me tri gjoma, lowi, me s'pët lëmë me thi stofi, me s'pët dalë të nëzeti, me s'pët thi kretë, komplet izolim. Edhe pamja fantastike, me gjelbrim me spa 24-7, uj rrim, ta mën dush, mi thirë, ne kom telefon, mi vetë, a jo më në Kosova, ku jom, lasesin përëndim. Bravo, Altrade, 0800-777-770, është numri i telefonit. Falim dhe shumë, Altrade. Ndërsa, jeni në përshtepi ose në përbalesa, në do një defekt eventual. Do një mi lysh shtepin komplet, se tash më veç po hymen verë. Bravo qeveria re që na qitin verë. Po për normal, o ditë fillem që kanë mi bo mirë, fill dollem në verë. Ju prishet një shkanë shpit 044, 75, 75, 75. Merë ti mi thë ngrusë që une për qona për nëjshi. Thot djali dhe gruja, jo bab, mjeshtërë për këto punë, sepse jënë profesionist. Dhe në fund, kur ti regulojnë sendet në shpi, futi kanë qenë këta që përnojnë në barnatorë, farmacist, qa që pas të relojnë shpinë, ka të shkojnë. Mjeshtëri, është për këto punë, faliminderi shumë mjeshtëri. Art Motion, ku pata njët Art Motion, Art Motion për momentin në 3-4 pako, Start, Extra dhe Kampion. Veqëri e këtyre pakove është shumë fishimi shpejtësisë së internetit dhe ofrimi i ligave më të njohura botërore sportive, Champions League, Europa League, Conference League, Bundesliga, Liga Turke, Futbolli Kosovar, Basketbolli Kosovar, Wimbledoni, NBA, NBA në për cili vetë, Formula 1, MotoGP, mbi 250 kanale duke përfshirë kanale ekskluzive, Alsat M, Klan Kosova, Klan TV, Kanal 10, Duga Gjini, T7, mbi 30 kanale turke. Qka është më rëndësishmja? Ta shithirë mas lërë këti brenda 24 orëve ta instalojnë në shpi. Art Motion. Edhe Evro Energy. Evro Energy, kjo kompani tjetër e cila seriozitetin në kull më ka pashto si gjitha kompanit që i përmenden. Njerëzit dojnë me punu. Njerëzit dojnë me dhe frimen patriotike, se, qysh, punojnë këtu, 350 bashkëpunëtor në Evro Target, Evro Energy për Gjermoni. E di në Gjermonishtën, shkon punën, veç lajmërosh e këmdi në oksigen, e di Gjermonishtën, la, punën piktuj, parë t'i bënë Gjermoni, tatimin shtetit tonë të Kosovës, që shto këfillëm na. Evro Energy, falim dhe i të shumë.
E shikues të ndëruar, vaksinat e ditë pidi pse s'pëna i bojnë, sepse, nuk më thonë që përka kësi dilema në përbot, namat me eqme, takshimi e shkapi bomba ki botës. Që s'ka kundër indikacione i marim na se jena zotni, jena pelazg i lirë të përzit edhe me shqiptarë. Mat me eqme të në Gjakovi jena në shqiptartë. E të Gjakova, përshkojmë që atë nga të Gjakovën e kena dhe tropohen nga të e kena Shqipnin ton të dashër, nga të Shqipnia ka Kosovën e vetë të dashër, afere, sonte përbes sas janë këtu, se më siguri thojnë, ma, së tu jashtë të bësa. Ma mërmene që ka pëshu në herë, së kena maron, se sonte. Dë, ma të mëdhajt, ta shne kushtë të dirbe, shima se të do në ta qertë, dërë ti ma që mjëdhë në ora ta, qertë. Njoni të thanë, qetëri të thanë, dëtë tropojanë, njoni në Amerikë, qetëri e pretë këtë vjekë këpi Amerikës, edhe dutë minjekë, ku shkoj gëzimi, këtë thëtë, edhe shkosh me karakteristikë, shkë zëndurë, pak kush dhe pak herë ndodhë që dy këngëtarë të kategorisë lartë edhe me qenë shokë. Këta e në përnima shokë. Kosovë si tishe ka dhëtë dje që në të rajtë një shetër, ku thojnë i madhe aj. E në kafe shamarën të shajtë, këta dy edhe në kafe veç e lafdëshin një tjetërin. E ku shënë ta, njoni është hy, e shia 40 vjetë, bësa, pi kur konë gjallë vetë kë, edhe në veri. Një Shqipnis ju kujtona të kongë jo liri dona, ndardani bje një të panë, nuk e di shka. Oj, Kosovë, qysh? U Kosovë në naime, vishunë e me të pak lua, bo. Da kongë që e sudi këtën gjithë, kush i këtën gëzimi. Tjetër i këni parë për vitri, vesh në ka këtu, sonde dhe kina me bisedu, është në teatrin komtar të operës dhe baletet, apo Elber, a thash mirë vla, shka së pëfoli, dë vlazën tonë, miqë tonë e tujt, tashi dëgjojmë të folë, e të këmu mo, më ngu mu nuk i ngëni të këmu. Se kaj shka keni se deja në përshpia mas në të komtarve tjerë dujmë i hupë. Gzimnika dhe Aranit Hoxha. Ullë jo, s'ullë na më mëvra. Më kam, po... Më abet përboj më kam. Pa, në je që shpojnë, ta bërë shqip vla. Ku je bas? Ku je besim? A e lo? Moti s'të këmpa mërë. Që sa? Sa bunë e mërë të ku? Ku je mërë? Sa i kini punë mërë Kosovë? Sa i kini punë? Mirë. Mirë se edhe të gëzim. Mirë së gjithë. Laranit. Mirë së gjithë. Ju duam shumë dhe falendorim shumë që na keni ardhë. Jo për qef, po për i nësë, ma i vjetër i këtu, sonte. Jo, zimin e kena gjigant e kemi. I takom i foli, po. I vërnoj fjallët mirë, mëse për i vjetër në kolepë, po shta vla. I vërnoj shka më marmë. Gzim, se të kom zapër. Je në Amerikë, vla, e dhe më t'i s'kevi pa. Unë e kom marrë shpesh, po dhe problemi ka i vitë thuj, si si nga pa, kështu, në emision fakt t'jem honu dhe i herdi kur. Së këni kalu këtë kohër? Mirë. Këtë pandemi, se po vetë jo të ashtë ju. Po mundohëm, na e na pa vakcina, ti pëndhime, shë kështë marë vakcina në Amerikë, si u kemë faj që jetën e një shtetë prapa me jetën, hala me vakcina me rëni. Neve për në ruin, qeverin e kena edon poplën e vetë, në s'kena vakcina, që shë kalu ti me kohët? A patët për? Unë mirë, kalova. E kalova, nga që jem tropojanë, në shtu malësorë. Tropojanë, ju vësë gjashtat Covid-a, së në bojnë gjohë. E kalova edhe nuk e mora vërshë si e këmë pasë fara. Tropojanë, bëca. Të fortë. Yes. Yes, of course. Aranit, edhe ti tropojanë, a? Po, originën e kom Gjakovarë, unë. Po, lejari në tropojtë vjenë. Shijet zëtë një, qërë. Dhe i qërë e dalimin. E pas me mëtë me hatër. A, po, dhe. A, më thonë, originën e ki në Gjakovës? Po, originën e kom Gjakovarë. Qësh është originën në Gjakovë? Po, baba e nona jonë, nona është fisi Tërbeshi. A, po? Kurse baba është fisi Emra. Emra? Po, ku janë mjullë kofit, gjyshi em, bashkë me vlazë tjetër kanë metë në tropoj, dhe dy vlazën tjerë kanë kalu kufinë dhe sënë pa mua. Po, du më thonë ti në Gjakovë, nuk jenë atje e një sekret, kaj, kaj. Në Gjakovë janë shpitemë. Po, dhe vishë themelet të kanë hedhë në tropoj ty. Pa tjetër, po. E vërtet.
Po prej ardha gjatë po varë. Me shpija, me krej. Patjetër, le rrit. Do më ngut gzimin apo sa ne sa jemi? Ti sa, më së marrim me mua që kam an prej ja ban xhi ardh largu. Se më bur për kam qef pak me bumë më djali ri, vet bumë nipë kemi qef. 6000 mile, ashtu që Mi shi këto apo më thonë zemra nit, për cellën më ka pak se. Jo, më që çfarë do të di. Ka marrë malli për Kosovë? Për Shqipni? Sa në drejtën për Kosovë, për Shqipni, se i kam një loj, sa unë jam prej tropoje, edhe mu, ku ishala shpet bashkohet Kosovë e Shqipnia, në tropo janë të jenë në Shqipëria mesme. Okay. Që është normali, edhe për Kosovë, për Shqipnia. Po. Që shkesh nga Barcoleta, i lbesh e lakalzej porës, një është kur të bëhet gzim, bëhet qilak, bëhet ke. A, ha? Për kongë si kam këtu dikur, më ti, a? Jo, që i ka thonë... Po, Ti që i tha... Prej, si të kalzoju në të... Hajt, për vla. I shok dhe mund ka marrë pjesë ka arë prej në Amerik, këto në luftë, së në tjetër, po... E ka pas dhe në atë sahur të utakojshë, më thënë ke mu, hej, ku i e gëzim, kur ke pak nuk, ti filan kongë, filan kongë, policia, sërbis, ne ka rrehe, ne ka fu gjerë dhe ditë burgë, më falë më rëvurë, dhe së në tjetër. Ditën tjetër prapë, mas një 3-4 mojsh të ako prapë, hajt, që ne ka pa policia, së në tjetër, bëja hisit 6 muje, 6 jave, rrehe, së në. E tha më burra di për mi u qu për i gjumi, me bëndi shë, prap mëra pa e tre, dikur, i tha më hajde këtu. Bo mi letrat për hagë, e të kry punë dhe me ty. Ajo, jo ajo, konzullit, pa ajo, në gjysh për që ka thonë e sa, po mi jepa, qysh për vjeqa, qysh ke bre? Porës për burra, halzejt bre. Nese. Ma më ngati të në... Qysh më këzim pa harrojnë më burë, kështë e në Amerika dhe kemë orë Pfizerit. Barcolet, ka i të në rrënë Barcoletën. Edhe fitë më të vizat i morë në rrënë. Shkje të më kone vërtet. Gëzim atë, a nisim ka pak me kongë, se sonë të kemë rëpëtarë bukur, shka për të një... Para se me këthuë, sonë të... A për të kene mund me full, na? Sonë të kam e këthuë një 2-3 kongë, por unë sonë të kam marrë me dhe më të mirë në këngëtarë, si e duë fartë, edhe kam arsy me e dashtë. Pse gëzim e tonë? Sepse është një nër këngëtarë, po, kur thëmë një nër këngëtarë, mu i me thoni vetëmi, si është universal për çdo lloj kongë, edhe si jelë direkt në karakter, në si në sarandë atje, e si deri atje në altë ku të mulla kusje, si thonë, edhe e kam me dhe duhet dhe të rëkitje për këtë djallë, në rrugë të zotë. Gëzimja ka ma me hatër, ma si besa peshka. Jo, se... Na... Na përse... Me viva ujë. Jo, gëzim. Na para se me iftu më safert, konsultohme dhe me mjeshtë të tanë që i kemi edhe këto fjallën. A një të dhe për vitri ka qenë në kanë knash. Falem derit edhe për mua shënë qësi jam sonde në kratë gëzimit. Me ka në gëzimit jam rritë unë besoj dhe gjdo më shatarë jemi. Edhe pak më të mdhej se une. Pa. Edhe si gëzim një ka disa zona tjerë, është vështirë me përsërit më shqiptarisë. E pse e kene raportin e mirë, shoshinorë, kështu gëzim? Pak shakë këngëtarë të mirë që janë shokë në rreti. Faktikisht, une... Ndresa mos, ata si janë të mirë, e kanë dashurin për njën tjetër, ata janë primant. Që ata si banë që ashtu, e kanë i defekt. Dikon e kanë i defekt. Dika po, dhe t'ju del. Para shumë vitë është një lapë që më taku me gëzimin, jem taku bashkë, edhe kem najtë e kem gëdhi të natën bashkë, si të thajtë i kem najtë shumë najtë e kem pi me gëzimin, edhe aty më rapa në nuk kem dama. Edhe të ropoja, dhe... Thonë tiran si du farder. Gëzim ka ardhe që ta është pi tropoja, sa u gjujtë nejsan, a shkoj nejsan havo atja, u qëcu. Ja, dhe nga tiran, nga kuksi, rruga kombit. Rruga kombit, për takë nga shpjet. Ma mirë. Shushyrë së është ta. Shushyrë si janë bo këtë punë të mërkullime. E, përkënë votut? Përkënë votut? Mundë është më shpërkazu. Për programin më të mirë. Për programin më të mirë. Për shqishë e bukur, pëse edhe ti për programin më të mirë. Nuk votova farë. Që djali beqë? Sa unë erdha me 26, dhe vonë, thashtë ti marojë të punë, ndërë se ka mu, ko kanë votu o popullë jam, me që ato jeti? Me që ato jam unë. Unë se kam ndërë, e popullë, e kanë zjetë kërë me njështë, president, ko zgjellit popullë, me ka jam. Sa e të meshëm, zi më kënë Shqipnisë. Zemë, shka do më këtu, a do më këtu i pare gëzimi, a do në araniti. Shka të duush, më këtu. Ti e më shka të duush. Shka të duush, të ti e këtu. Ju, po që që mikrofoni, aranit. Aranit, vetë organizoni sonte. Unë ju marë më ngu muzik. Mikrofon tjetër. Unë ju marë më ngu muzik. Ta dish, ta shtabi une. A dhe ra më këtu i shtu, adje. Me qenë se
E kemi besimin gjakovar, ta nisim i kam gjakovar, deli herme i bashkë. Besem, ato ma i vujtën jam? Po, okej. Hajde, bro. U, lufa, a i të të adinu. Okej. Me qenë se, në aty të kemi gjakovar, do të fillojmë i kam qaminit vogën. Bravo. Stop!
Fol, fol. Fol, fol. Me fol i shka? Fol, fol. A dhu o kalu më testin më me kongë gjakovarë? Knosh në keli djemë. A dhe nëse ka sërëzisht. Falemder. Je knosh zotit. Shë në kesh e këzirë. A bërë e pishpoj që këllove kongë gjakovë sa? Jo, më zamër se. Ju po ish, edhe e kongë gjakovë të ditë. Në jam rritë më zamër me kongë gjakovës. Po, për zotin, jena kongë gjakovë. Unë e ka pritë gjakova mirë. Vlazit Furra në në shtu i drekë mirë aty, edhe po, je falenderojmë, e i përshnesim Vlazit Furra, a Gjakovën Marë, të në Kosovë e Shqiptarit. E në Zelin, a majtët? Zelin e Bujovine. Jo, si Takova, se dhe koha shumë e shkurt, po... Ju në konë në përdarës, ma zonën. Po. Ta shmo fitu, po, po, po. Aranet, apo ka darës për Shqipëni, se ka njës tash këngëtarët e Kosovës? Jo, Shqipëria i ka ndërprej për thuj se krejt. Vetëm disa eventet vogla, jo ditë linjet vogla. Këtu të na hesh? Po, atje pak, jo edhe atje, jo shumë pak, krejt pak. Me njerës limitum, dhe në 30 persona. Për në majtë, përso gjoja. Në majtë gjoja. Shqipëria, 30 kur për ti pull të vinë. I shala për i ke pandemija dhe të lirohet. Për shpresojmë, më thonë vakcinat në Shqipëri erdhen, ta shpresojmë këtu. Gzim, Zhuj Selmanin e përmamën këta, në ka ardhë qifteli gjenti special. Po, a jemi njërë, fërë të kërë një ullë shpirti njëve, arane të pak ma vonë, ato sena të qira, edhe soli mi jo, kësi sena të lutëm. A ta që e mëzimi në kërë shatë të lutëm. Po, pra, ta thash pra, se kërë në dhe soli mi jo, travjatën kërë. Ka dole ma në folim, shka dush, apo ma e arane të mikrofonë tja që e qiftelis, mas të e, përden se na do të më kombinon që shtu sot. Marokit. E mirë. Jo, së punë të kanë nga katundarës Marokit. A dhe më të tonë kërëm konë fëmi i vogël, fëmi i kreti i vogël, dhe më të kam pa fillu shumë herët me këtë, pa mërësisht të kam dalë në 83-in, rapa. Por me këtë kanë, unë e kam këtë në masë pare një të teme. Në Zhuj Selmanit. Zhuj Selmanit. A ka në historikë këtë zimë ka kanë? Po këtë hëndër njerëzit, do më honi për këtë kohë si Jakub Ferët, do më lidhe së prezërin dhe luftë të në këshisi, dhe shpresaj, besaj jam, ja kam shilu e më në të. A kohë në Shqipëni, sa? Do më honi, kjo është kohë e folklorit, nuk dhjetë. Pa kohë në danë, Kosova me Shqipëni. E Shqiptarve. Di, e Shqiptarve. Edhe, unë kam pasë shumë qefë, shumë që do të këndaj sotë. Me që i këna dhe djallëm shumë talentu. Zemë sonë të biolodhë dhe maranit, po njerëzit kanë nevoj për kualitet. Marë, mas në alodhë dhe me shka kanalë se për me këndu e si të punë. Eshë ku gjësë për fojë që për ullë në maranit, ishtu për të këshyrimë. Që e mërë më ka kasë e vjërë që në këshë? Sa mënë e zamërë ti, si ka lehoj, që di e dhe vojë. Thank you. Oh,
Zemër, po më vështirë kjo më këmu. Zemër, me që e nisa këtë këngë, a ma mëllë këto. Po, lullu pak, se du me të kalzoj historikës. Hajdo kry. Ti ndash mojë, ndash mësë mojë. Kjo kullat e shërmetit, unë kam një histori, dhe më hanë shumë të ngushtë familjes time, ku në vitet e pas luftës, kur janë kapë shumë nacionalista, dhe më hanë baraktarë, Hasit, i Mërturit, i Dibërës, Drenic, Drogovës, janë kapë në rrathë mbi 140 sa persona, njën që janë pushkatu e leminu dhe nuk i dyhet vorri, njën të anë zgjush e jam. Dhe më hanë e kanë bajtë 3 muaj zgjush kullat shërmetit, i kanë vra komunistat edhe, nuk i ditë vorë, dhe ma ka lanë babën 7 vjeqë. Kja është një histori, dhe ma. Që më lidhë me kullat e shërëmetit. Ku e vend me ta mën kullat e shërëmetit? Pej, pej. Më thënë këne jo, bra. Shtë baba i babë, se gjyshin. Po, gjyshin. Babën ma ka lanë 7 vjeqë. Edhe nuk i ditë vorë, kur. Qëfar viti i zimë? Pra fërsesht? Pra fërsesht 26, vitet 26, dhe ma. Mas luftë. Popullë i përvujtin ishë më konë gjatë këzim? Po me thanë drejten i përvujtin, gjithë dhe i popullë i ka historit e veta. Po. Një në gara pak me rronë. Na duhet me hecë me hafë shpejt, duke dash njën i tjetërin, je duke u rrujo njën i tjetërin. Dhe mëhon e kje për i të flasë dhe në politike dhe në gjithë shka dhe në nartës. Dhe në nartë bëhat një luft shumë e keqë, dhe mëhon, ne duhet gjithmonë ma shumë ta duhem njën i tjetër, ta urejmë njën i tjetër. Dhe për ata hecim me hapi i kapim gjithë në rrasë se ne duhem njën i tjetër. Në më thonë edhe në artë në bizotonë që kja lufta që e shojnë shikusit tonë, që e shojnë politikanë shqiptarë që shpëllonë më veti, edhe në muzikë, në artë në përgjithsi, që që e këshim bjellë pak dashni këzim, ose aranit? Kur arrihet ajo dashnimi dhe në kur i vetë je i qepa, po kur i... Dashnia, muzika, për mund, unë e kom bojnë 20 vjetë shkollë muzike. Muzika nuk ka notat 5, 6, 7, 8, muzika a 10, a 4, mendoj unë. Edhe kështu thashin profesor tanë nga Qoqako e Bronë, Spahio, Meshok. Gjithë se kush ka të mënyrën e vetë, po nuk është problemi me kanë përshemë me pas i natë ose me pas gjelozia me njënë tjetë. I natë nuk që kërkumë. Gjithë se kush ka mënyrën e të këndumit vetë, gjithë se kush ka mënyrën e të bëmit muzikë vetë, të gjitha bendet kanë si cili kanë stilin e vetë, atër pse du të me pas i natë. I shoj një bisedat e komentarëve, shka fëpo? E ja, kam një, qëtu se, kam thonë edhe diku një televizor, po, njani, një koncert së t'u i dhonë, edhe, e duhel njani me kënuë. Dhe i thonë, biz, edhe njo, edhe njo, edhe njo, duhel prapë, në edhe prapë. Edhe njo, edhe njo, i ku një kënë këtëra pensë. Tha që, tha se s'muj ma, dhe zani s'mu prënë, kushtë, ti me dole prej s'kene, te këtërit mësaj shme kënuë, tha s'kim dole. A më që ta mirë dhoni këzime dhe njo, dhe njo, dhe të pësush. Më së bota për veti. Aranit, ne përvojë kësi të njashme për shëllë latë, kanë duar të rukit në herë të ishu edhe njo, dhe njo? Po, në fillim, kur kam qenë student në Akademi të Arteve, këndoj një pjesë shqiptare. Profesorat kanë duar të rukit? Jo, ishë student, akrej. Edhe ishte dalja ime dytë në saltë madhe, orkes, piano, vetëm e piano. Po. Edhe këndoja arën e lekës. Kjo zemra ime, vlonë si ujë i banë, kjo zemra... Edhe kaj salë e të dërë të rëkitë, që edhe në fundë fillon të fyshlu. Po, ku fyshlu, në trajma ta shumë... Edhe dalë jashtë vazhdojshin ato. Më thot ajo pianistja, ishte gru e vjetë, zyrsevi. E përshëndes. Arëni, të dilë prapë tha bizë. A shtë anë shë bizë, a se disha që a ishë bizë. Ta du të me dalë edhe në skinë, më përshëndet, më thamë, më dojtë, e përshëndet. I, më lëmë e hatë, i si me përshëndet. Dhe da thamë, lejtë tjetër me shumë e bizë. Në fakt, këngë të mija, mundu gjithmonë me morë këngë me lanë mesaj. Pa. Dhe në 87, 75 ditori përmërsis, isha i ri, kërë më konë dikur i ri, pa kisha gjithë në ishin, kene në këngë për partim, për shokën e në verë, brigada, mësusi, traktoristi, që ishin të martu mësusi e më traktoristi. Me traktorist. Dhe unë e kam pas një këngë, në përthëm të biz, e kam pas, Ismail që malil shon kushtrimin, në atë ko, heu njës Kosova boletinin, bjeshte pra mërë shkrepi moti, në vlorë me shokë shkoj sa baroti, shkoj Kosovet të në malsia, on kam i ka burrat Shqipnia,
Rane gjunje puth flamurin, rënë krami smalë që malin, boletin e gura ku që ju thono, shtatë kraj litja u kanë një zanin. Do më në duhet të përmend edhe tekst shkruesin e kësaj kange, si ka bërë dy kange mijat më të bukura, drejtori i Pallatit Kulturës Dardania Antropoj, Marash Vili, i cili ka ndruar jetë pasa kohë, pas ditë në atë gorë, pa i pap dekshën se ka bërë kange shumë të bukura. Dhe, sa u futa, unë, do më në bje shtebra, edhe ishte Ramizalia në të kohë presidenti Shqipërisë, edhe qohet në kamë. U qohë Ramizë, u qohë që në tonë, për shtëndajeta, marë e kanga, për shtëndajeta, dhe kalova. E që unë, pa që zelën e madhe, gjithmoni kam thanë si ju, shumë ka dërë shumë. Edhe unë kam dërë shumë, dhe kam pas fatin me thënë në koncertit më dhaja me te. Me vashin. Po, dhe të që ishte ullë, për palati i sportit, shumë i gjatë, edhe dërë tërkit ishin kolëm, mas i dola, u dërshë me ardhe herën, me hynë mes tu, edhe kalova, shumë emocione, ishin normal, se kanga ishte shumë e bukur, edhe kur dola ti më tha, gzim, tha, se takohë zihushin, i tha, zihushin, falë, se kam shumë emocione nuk të pash. Bje ta puthi gurmazën, tha. Jam kujtim me të bukur, atë. Po, zim, a i këthën e herët me vetë i këto kongë për shemë në kohën e në verit? Se të me vetë, a i këthën e herët këngët? Si në kohën e në verit? Kohës e në verit, që i në kohën për shemë në partime. A i këthën vetë me vetë i se mos për shumë në për televizionë të këtë nuk. Nuk o marë, me këtë nuk shabot. Nuk kam këtë nuk e për partime, për politikë, as në kohë. Marto të mësusja me traktorist, me bëmë të thonë, sot dikujtë Shqipnis dikë thotë, jemë se konga e në verit. Qështë të thonjë? Si ka klubë zinë, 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 si Partia Komuniste në konë komunistat janë internacional gjithë kada. Po, po, njësoj funksionojnë, da? Njësoj kom basat dhe vesh komunizm. E që kelin? Edhe më ka morë gjyshën ti me 4 fmi, me atë babën ti me gjajën e 2 halat, e ka që prej aty në merën më të malë në tepelin në kampë. Në kampë. Asë më kohë dërë, pasë më se këmë dërë. Pa, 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 e shka u bunë e për kampë e këzim, shka ka ndodhe në kampë, shka ka ndodhe në kampë. Për shumë, për t'ja për një shamull të familjes teme. E ka që prej në Dropoj këtu, dhe në Kukës, kam, me 4 fmi, burë i pushkatuës, 10 vorë i asët. Prej Kukësi, kanë morë një makinë, kanë që në Tiranë. Prej në Tiranë, Kalat Berati, 3 muaj gjysë. Prej në Kalat Berati, kanë që në Turan, aty, atër, me ngritje në Kalat Tepeles, në Tepelin, internet, dhe i ka vdek gjaja im. Unë kanë qenë 2 vajza e 2 djemë. Po. Si më thonë, ka me të kamim... Në internet ka dek, o gja, gjaja. Kanë vdek 33 fmi për një nëllë nga uria, nga smundja. Edhe një në ta ka qenë gjaja im. Pa, pa. Dhe i ka varos gjyshja. Gjyshja më ka vdek para 3 vjeç, 105 vjeçë. Shumë gruë fort, s'ka pas gruë mbi ta. Edhe i ka varos djallë. Kër i ka dalirimi, ka najde një 6-7 mujë në laje djalli, me ka majt me shenja aty për me shnu, ka shku ka nëzirë djallën e vetë me duhur, me thaj. E ka marrë me vetë, e ka marrë. E ka palos një lëkurë dhe i ka marrë me vetë. Bile thënë shë gjyshë, pëse ke i pon këtë punë, mos me lanë djallën... Duhur të atyre. Duhur të atyre dhe mos me mi hubë djallën vorë, eshte. Edhe kështë të mon ke historia e popullë të në shumë edhimshë dhe ne, vërtet kemi pasër e mishë, po mas keshi ne kemi bon vetë vetës, një një tjetër. Kretë kokat shqiptare për thonë që të fjellë, ne i kemi bo vetit me fajkonica, me fishtë, me kretë, me kara, me që përmenë në dëmonëzi sa koke, po më kara vitin që ka lejtë parasit me hynë pandemija, unë kam bo një projekt shumë të madhë, lahutën e malsis, e kam këthyë 16.000 vargje në kangë, gjithë lahutën. Dhe duke lezuë, se mund të kemë lezuë i pjesë për pare, i pjesë edhe, po duke lezuë fishtën, do më honë di Nea, tre dimë se qëka jemi. Po, që aty e kuptojmë kush jemi, edhe shka duhet me bo. Pra kam thujo komplet në kongë, dhe mund. Komplet lahutër i kipu në zima? Kret lahutër. Me pike me presi, asë një gjonë, nuk kam lahutër. Komplet e muzikonë. Dhe orë shrejnë fond kur të maroni të në, pak i pike. Aho, a? Do me na kënu në fond? Jo, me kënu, së më në të nësaj është. Jo, me vish pak, thash. A jo? Mundi me fut aty jo, dhe mundi me sa me fut si sinkron. A kemi të gjurë, a ki, a? E kam vetëm në telefoni, a ullëshojnë aty. Nice, hani. E li ilfonisi, edhe në jeni që në jo, merë në i pjesë, dhe mundi jeni të parë që e merë në këtë mundë. Sa me lëshuhë në bërë. Qa të foli për në zëtimi të parë logike? Dy parë të ashtë, dy të mira. Ashtë kanga, dhe Lahuta ka 30 kanga. Ashtë e rënditën 30 kanga. Dhe ashtë kanga e dy të Sokuka. Që dhe djavullë shaj pjesë dhe mund. Në rrasë ju duhet për emisioni. Qysh mes në duhet, pa, bishë një është kemi në sonë të eti, a pëllastrosh zim që ta shë pëtë boshë, kështë se jësë pëfolla.
Jo më zamër, jo. A ke harrushkat kena bun në turne në Gjermonia, rritash për sërë telefon, pije ujit. Bes, ata thej pak me kongun sot. Po, Ljoshka, jeme, pak ma bet, vende ju, jo, këto a kemi... Dhe që do që shfaqëndrimi ka, badi ova, edhe kesh edhe e mon ato të trofoje një fort. Me qenë se gzimje për meni pak historinu, do shkoj me një kong të Naim Gjoshit, me tekst të Trara Gollit, po qari. Of, a, të hozëm. Mirë, a na vetë tini herë neve, a muim nga minduru këto kualiteta, a vish për për nga më shoni dajat kërë. Ta shna kena orë për dajat kësot. A ti që nga shu shpirtin e kome, këmëtar në gzim, në këno pak ma dopte. Ja, na kena orë për... Mas emisionit ju kalzoj, shka tha gazetarja, se thot gjatë unë e smarveshën muzikë. Tha, unë e daloj, kur jënë, tha, konktarët e mirë, që ishtë tek, ju kalzoj mas emisionit. Po prandaj në oksigen është kjo... Tha, se dyqysh, tha, dyqysh, tha, si i trollavën, tha, rrinë, tha, ti hupë, tha, krejt, dyqysh. One, mas të e kështu, vedi, që është të dyqka bukër? Një dratokitje për stafin ju e një shumë të mirë. Ma të mirë të mbotja, nësim. Kafë kësh stafi ma i mirë mbotë është që kështu ujtë. Stafi, orkestra, i zoti i shpijës, të natë mirë atë janë këtë vëndë. Oli, oli, jam pak si... A pashkojmë të dritora gulli? Po, direkt. Vojten Stamol. Aranit Hoxha. Zamra, pa... Foli, foli, shumë, nishë pa të fatë zemra. Hajtë marrë akë. Jo, jo, foli. Jo, ma marrë akë. Tja marrë porosin, pa, tja marrë porosin. Shfarë qifti, bo, të e. I dobi, i dobi, i dobi. Aranit Hoxha, po shari. Të bëj bazar dhe për kujtim të blej një vazo valite. Bashe dhe selam, usta po qar dhe vazo më të mirë, për mua po e pate. Vazo janë nga dora se që më ra, e mu bë një zete pese zon, e di rotull dhe di marë mara. Dyqani tur mu hapë si gëro. Pa më shau për qar i rëtë përshish, une shava shqip dhe në mendirash. Për që di për qar i nuk u nish, dhe qëti pika gotë në syja bash. Më që që në pytur gu musliman, une shaja i me dur me shan. Dhe më tha më shaj për mesë në rak. Se në t'ju si unë ka jam qitar, si vërat i shame dhe njëhen. Fjala shqipës pjeti me pazar, në dyqan ka poqë se kam një. Dora se që më ra, e mu bë një zete pese sot, e një rotull dhe ti marë mara, dhe dyqani kur këmu hapë si gëro. Pa më shopu qar i rëtë të qisht, une shava shqip dhe në mendirash, për që di po qar i nuk u nisht. Vështë i bika do të në syja bash. Më që që në kytur ku musliman, une shaja i me dur në shan. Dhe zëtira muri në dyqan, dhe dhe tha më shaj për besë të rat. Që në dju si unë dhe jam shqiptar, si dhe rat i shan. Në pazar, në dyqan ka kohë
kam bjerë. Djana shibes bjetë në bazar, në dyqan ka kohë që se kam djerë. Aranit Hoxha, gëzim, a përnëjnë e qysh gëzim? Unë nuk fola këtë, mërë. Nuk kam folë këtë parë për ta. O më imi njëri. Apo, a? Po. E, qaj Barsoleta që shke profesori që ka vetë në zonë si... Sa vje që i kia që të që ka thonë, una, jo, une! Jo, jo. Ka në zonë, a? I tha, i pa... Ishtë në kone në verë, dhe i tha, në komunizme, dhe i tha... I pa ndërë, sa vje që i tha? Tha, una. Po. Tha, jo, po. I tha, për zotën, tha një... 5-6-10 tha i kje, në aty tha vesh, mëra, pa tha vesh dhe i majtë në nuk kalëzën. Sa vesh i unë, jo unë, a, ti i kje gjallet. Ensembli shtetënor, teatri e operës dhe baletit, Aranitin e kemi aty. Po, unë e kam 10 vjetë që jam solist i teatrit operës. Në fillim kam qenë teatrë në opera, dhe mbrapa për nevoja të ansamblit, më kalun të ansamblit. Me gjithë se edhe unë aty ndihem shumë mirë. Aty e, me Ladin, po pa tjetër, me Ladin, e përshëndes maestro Ladin, edhe gjithë kolegë. Këtë kolegë, këtë shqivin, edhe tropojnë e unë dhe dëme. Besa që tropoja për si nga këshyrë, po. Tropoj, love, më I love tropoja. Sa harë kom hypë në mëndon, kur ishë rafë mime, e këthuje, më e në antenën me kap, Sofrën e Gjakovë, se Prishtinë ndonë. Na vitin e ri, këna pritë në tavan me Gjakovë, këtu këshyra në delën ka Shqiplia. Unë në mandë mërë, për në... Sa herë këzuar, kemi bo në tavan. Nuk ka gjamë, mojë që në mërë, se këna kalu në për shumë, në të ku. Ju, rënëftën me Hoxha, drunë. Daja. Në poshtën me Hoxha, drunë. He dru! A dhe lajna kënë të meqëm, në plakë, Vzimi në ka ardhë dhe ati a morë vaksinën për mu ftofa, mu shnosh, vla? Unë nuk e di, vla, jam ftofë në Shqipëni atë natë, si bom në atë provat. Dhe ti provat për kengemoj, se është në gjunë letrare, kengemoj. A pa, asë du të thonë kengemoj, a qështë du të thonë? Kongë, kongë, mërë kongë, të mira, kongë. Moj kongë. Moj kongë, arë, no, me asë visë i ka ndëpunë. Shqip, vla, moj kongë, kengemoj, kengemoj. Po aty në zëhet, burë, kur dole jashtë, aty më pinë dhejtë cingarë, shumë, atër më ftofa. Se e kom kalu, bon vaksinë, mësë tutë një prej me, aty i kom... Ja, kështë po? Me i stëni, e kom bon dy tërë. Dy? A dhe kërë? Dy. Fajze e përshka me dy. Aranit, a pianist me folë se e ka dhe një me knusë, me knusë, me dy knusë që shënë përla, me staloj me kalzu. Vashdo. Kam 10 vite që jam solist i ansambli shtetit. Kemi shëtit shumë gjithë botën koncerte, biles me qenë se gëzimi është i veçante dhe kemi këtu, vjetë kemi prishet e protokollën ansambli shtetit në Amerikë me te, kishim një koncert shumë të madhë, po, edhe gëzimi ishte në salë, mund këndoja një kangë që dhe taknojme dhe sonde bashkë pak me gëzimin, vinë pamporat, vinë pamporat, edhe ndalova kangë, dhe ashtë të ndërruar zonja zëtrinë, më fali që për ndërpres kangën, po këtu është një burë shumë i madhë, dhe këto shifshin kush ishte, gëzimi ishte në prashtë parë. Mu nuk më lehot me prish protokollën e ansamblit, po për njësën dhe si gëzimi prishet protokolli. Edhe që këtë sala në kamë, ishte shumë e bukur si atmosferë. Apo jo brother? Po, të këtë që shfa ftyre, koja, ta bënë për skerë. Një sot, një sot, të lutem. Shë për dalë? Një sot, frit të abi mikrofonin, fill të abi. E u vinë pampor, ati moj nane, Sin mojnane, gjysa kdojshin.
shomoj nane, leqës me mjeke. Ashtë më në fillim, kur Maron s'ka përshu skena oksigenit, u shkri drenica kretë. Bilberi, u shkri të ngu. Ka drejtë, zama. Ka drejtë edhe kjo me ka buha. Ka drejtë, me thonë, sa mirës, jam drenica. Zama ka në blera. Qa me ndoni për, që shke ajo pytja? Qa me ndoni për që? Që shke ta këti, unë jo marani të hoxha, pimë sënë ti me folë, zdi me folë, kjo ti pimë sënë. Po më dhenë me zama kjo, që zdi me kjo me folë. A dërmarë dhe ndarës pa, në kërkojë, për që dhe ndarës pa, a shkën edhe le për darës në më kohë? Po, shkoj, unë kam një orkestër që quhet në Shqipëri Simpatico Band, ajo është orkestra ime. Të mirë, krejt? Ose pjesa kryesore orkestrës të... Orkestra, një emisioni shumë famshëm që është në Shqipëri. Okej. Ma to punoj, po. A, në Top Channel që me ta? Okej. Ajo është orkestra ime. Nice. E, do me nësë gjellë sonë të ki, do të fështira të i nëjë solë mirë. Jo, nuk janë fështira, në disa të bugra. Për mu, me mingu, e le mu mi këtu. Zim, thërë të prezreni, mu i shkodër ma vonë. Ti. Mu stanë dhe jenë. O kruj, bëjtë. O kruj. O kruj, bëjtë. Aranit, vetë o dhe që, për do në më nëjë këmu që tash. Okej, unë du të këndoj një kam të qamilit vogël. Cilin? Të kam dash dhe të duhe në ty me vetë ullohonë. Kuj zgedat më këto kongë, më të mjetë në botë? Faktikisht, kjo pak është dëshia i me të ndu, po hera pa që mi e me trasi të këndoj sonë. Gzimi e kemi shok moti, edhe ty të kemi bo shok. Kur të teket, i gjip kjerët vjen në oksigen këtan. Absolut, falim dhe. Kur dush, qysh dush. Ka më të forë. A për dhe këtë vene, ashtu të rikëmë. Po, falim dhe. Ko, të kam dash, tërërërërërët. Zima, jemi e bëtë. A kone e Qamilit dhe a mozlumit zinit? Jo, kjo për thate Qamilit, unë ju besoj. Unë e dizë dhe a mozlumit. A hinën në rjetë me po? Ti moj vetë ullë hon, të kam dhe
Plus për artë e kulturë, humorin e kumë përcjellë Shqipnisë në rritë me humor, prej ndash Tano Banushit, ndash Kudush, i një krejt, ma aktor me Kadri Rosha, me krejt, i një inspiru, në kanë kënjohë shpirtin ata njerës. Këna pas artistat lajp, edhe kemi. Edhe kemi. Shqipria në naime, shpesh më bjerë mëndë kjo fjellë, edhe ku i kujtojmë, jo veç kongën Shqipria në naime, por për gjithë shka, shqyrë që kemi Shqipnin. Shqipëria në nëjme konga Gzimnikës. Ashtë e jutja që i parim botë ki botë. A mëse ki marë për nëjë shtetë që nëjë zvistronet a mesanë Shqipëria në nëjme. Kjo konga është kryur në vitin 89, 1989. Ne shkonim ansambli Tropojës për herë të parë në Zvicër. Në unë kisha konga tira dhe mohon repertuar, por shkojshim dhe një bëjshim prova, një dhe një katër, por shkojshim dhe në katër mas dite vishim prova prapë, një që me thonë një dy javë para se me ikë për Zvicër. Dhe i madhe Kolsusaj, poezija në infrashit djetë edhe mëhon, më i madhe Rilinda si jonë, edhe gërshëtim si me thonë tos gegë, dhe mëhon, në imi tos, unë e kolla gegë, edhe thotë, nga ora një thomë, kolë të shkojnë shpit, hamë drekë se këna me ardhe në prova. A këzim tha, do shkojnë pjana, ishe korrek. Shkojnë pjana, tha, për të realizu një kongë, tha, o do të qeshë në gjithë me ne, tha, do jetë konga me bukur shqiptare. Tha, vlejo burë që të gjerë në provës, që s'di shka që më ka po. Dhe ollë, më dhjim, zetës kishë masë të arkondeshën, të kondicionera, të hapë pjana pramë, një a pjatë shërë të fëjqish, më malë dhe Shqipëri, se ju lisë, dhe gjatë, fushë, dhe gjera me lullë, u kam dërmëndit e ma. U kam dërmëndit e natë. Edhe u bon strofa, kur në gjenë zani nazë, që shëllën që një gjëve, blegerin dhe atërjerë edhe ike në mërdhenë. E shkruë në notë, mëllë pjanë edhe e futin gjëpë edhe ike me hangë në bukë, nazë, su mërë vështë që në ka bon. Shku më dorsë, për të hikë për Zvicër, dorsë Trieste, u la marë fizamonikën edhe del atje, duke ju largue dorsët, ishte mas dite, edhe banë rafaj Shqipër, i, o në naime. Rrugës të trajkët. Dhe, të ashtë i kishim në atë ku, ju du të adini, e kemi Tropojanin tonë, është, ka qenë ministrë i ashtëm, edhe shoki joni, Tropojanin në rrumë, është shqiptarin në rrumë, Besnik Mustafaj, ishte përkëthuj si grupit aty, edhe i thotë, kolla, këta thotë, a mund full me këta italian, thotë, ne japin i dhomë, thotë, si ta montojmë këtë kongë, si ta knojmë, se ka dhe lë kongë në bukur. Ja, shku, kolla, pa, partitura atyne, edhe i mësu kongën. Ashtë i me thonë drejten, pe i kalëzoj kongën prej, në fillim e kam të kurë vetëm prova aty me italionë, po s'i kësha mësu kretë mirë. Edhe thot aty, festivali ishte një 26 shtete. Edhe del aty kur më rrinë në aty, mas 48 orës. Gjermanishtë e ka folë, atër e përkëthejke në Shqipë. Si për në gjithë me në mërgjimtari. Ja, në gjithë në mërgjimtari, dalë unë, apja qërë, malë dhe Shqipëri, se ju lisa dhe gjatë, fusha gjera me lullë, kam dërmë edhe unë se kësha mësua kongën kretë mirë, zë ishë mësua se me thonë... Rrugës mo. Po, edhe mu në më nërpresin kongën, ashtë i të qarparu, dhe ashtë ishën të ujë. Sala, parë ti, e në verë, jemi gati kur dhe thërë, e në verë, hoxha, e në verë, hoxha. Atërë janë rrejshën të ushën për me tamon, për me rrugë, vëtër Kosovë Republikë, Kosovë Republikë. Ashtë prej tungë, ashtë të shëjshën të kur mollet i kur vohën, atërë, u kam dërmën ditë, në? Me ishë. A ishë mësu rrugës, burë. E, dhe, që thuti, ka nga më interesantë si ka delë, sepse e bona referen herën e parë, Shqipëri në naime, dhe në herën e dytë, thuk, kjo kongë lehet ashtë i 100 vjetë, të në salat u e kënë e mua. Pa, pa. Dhe kjo kongë të ashtë e kanë marë, e kanë këtu, e kanë rogullu, në të në hëndë, e kanë bo. Originali është Gzim Nikan Anije, trekt. Po, është originali është Gzim Nikan Anije. E në fund që është piskat që në fund, këtë nërmën ditë në ata, për në mënyllë ato Kosova Republike, në verë. Jo, mojë që të gjithë problemi, sa e dyrë tërgjit, ishë në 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 ishë
Ligur, mole ligur e hina, pa, tropa janë në hidur. Ha, po pra, që? Shka me po mërë? Shka po t'i gjo mërë? Apo të mjën dhu maskën? Vetëm rahin bënë si valë e rrugove, do në rahin, kur ta rahin me të bëna, me të zamërë. A bje e pjaqet ma, dhe? O malë dhe Shqipëris, e jo lisë dhe gjatë, fushë dhe gjera me lule, që u kam dërmëndit e natë. U kam dërmëndit e natë. Kur mi gjënë zanin e nanas, gjyshe dhe qimë gjikote, legërin dyja triher, edhe i kënde mërle. Legërin dy triher, edhe i kënde mërle. Shqipëri jo, nana ime, do se jamo i mërguar, dëshkin ta me zemë. Andresa Donika, Majlinda dhe Genti special me qifteli e nkas. Oj, kryes, se përbën, shka të përthon që jelë fundë? La huta mpjaon, bia të bazëmo. Qa të hira? Bia të bazëmo. Vish një strof, thret për zeni moj shkodër, vish një strof qa të rri. Okej. Okay. Pajdo, ta lodhi mirë. Ujera në nësi, e? Se te kam motër me rëdursin e tiranën, se na kështu e këzoj në nanën. Unë fraspeje dhe Gjakov, Denis Lape dhe Rukov, vjen Gjilani, vjen Prishtina, Ferizaj edhe Klina. Ej, kështu ka lasë bashku do të rina. Këtu taftoni, që një lajme në qiro kastër, te pelene
e malakastër As mi dit i kuksin me thir U athir e korëqen me rëthir Thrastetoven kostivarin Trasulqinin e tivarin Bujanovë si vjen për sheva Suhareka e malisheva Ej, tangolakue po dujeva Kam thirë tibrën, ohin strugën, me releshën edhe pukën Vjen janina, vjen qamria, lumet nasë bashku dhe drina Manastiri ka që fjallë, o për Gjakove tropoj, malim ka marë O veç një besë ka thonë e ki E, e do kurte, ju do të vije Shkonin lor, që jam lor s'ni porosi Oj, flamur, leta mbaj me zhi E një vlezër edhe motra E një këtu po në thret votra Një kuror bashta qendisim Oj, flamur, pa ju të amrisim O në danë gjoj i sot po të mbaj Ej, shturin bashko Paj, pa Bravo! Ka t'lokë! Vesha dhe nga këna pas t'lokë me i farvoti në Gjermëni. Gjendë falim derit. Në Gjermëni, shka t'kena pas maru shkort kalzana. A veç atur ke kalzu që je burë tipik shqiptar tropojan. Finalja jote. Finalja Zimnika, burë shqiptar, fisnik, tropojan. Kuj, zoti, falemderit. Ti jam monu gjithë jetën. Mi më i ditë, imi konë tërnej me plot, po me këzimin dhe imi kënash. Këta për mund të ashtinë në kryjë që mërreshë jo kone. O, je, je, je. U shkoj mas pari. Që ko është taj? Mas pari Ilberje, korona, këta kretë të djemë si i rujtë zoti. Në manë kam kaluar një kohë shumë bukur në koncerte. Kemi bërë shumë koncerte, po... Edhe, kur shkojnë aty unë, hera parë, unë kisha pa besimin shumë në televizorën, të videoklipet si ishe bati me Omar, po unë nuk isha ataku kur. Edhe më thonë, ta mua që halek të thotë, se nga dëmë fërti, je këngëtar patriotik, e sanë, po kjo hajni me i madhë, krejt atje, o, shqyrla, hajnë kjo artist, e hajnë shqyrla. Jo, jo, ruj, tha se këtë gjithë shkatkirë, sa ti vjetë, tëna më hajni me i madhë, tha unë, në krejt Kosovë, tha, Nështë e morën me vetës di me bëha, që shtu në hajgore, tha. Pa, dhe mi civilizuar, pa. Jo, më do shqyrë, ku për më i thamë, qërë zamër, pa, shqyrë, po, i thamë, të në avjeli, thash, vesh, pare, të kretë, vesh pashaportë, mësë më mëllë. A të të ke vesh dokumentë Amerikës me dokumentë? Kretë për merri. Merri, këtë vesh dokumentë, mësë më mëllë. A si një vërtë duke bëjke, ta mërë e rujke burnin fistikë në shqiptare. Ela jam shumë lije mirë këtë vend. Arënet, thank you, trujtë zotit, pacha. Welcome, man. E di si e kom një këngëtar si del edhe maj mirë se... Se kjo ka pas mësus shumë, por në fakt mësus i por, këngët e mija i ka mësu mësë. Po, dhe drejten. Kur kam qenë i vogën, në moshën 13 vjeqare. Zotit del maj mirë se mësusit. Po që se ka le me folë, më bështë. E për shqipë në shashtë, bro. Dhe ma dinit folë. Në moshën 13 vjeqare në kom fitu qmimin zërët me fatë mirën, ka qeni duet. Oj, qikë malëcare, shtatin si selvije, po i bon i ekranit me qërpik të zije. Vashdo, vashdo. Ah, marë djelë malësie, hajde qati shtegu, ti rëthoj me lune, kom sa te je legut. Kam qenë 13 vjeqë ku e kam pëndu këtë kangë dhe kam marrë qmimin e parë dhe qysh aty ka fillu karja ime dhe së ndërprejme. Kur të teket fatmire në nkerë, apet? Fatmire, bëshoni. Kur të teket?
Faktikisht, unë kam bërë një bashkëpunim të fundit me Fatmira Berçanin, okay. Cila më kaftu Fatmira, me shumë kënaqësi e kam pranuar ftesën, sepse unë me këngët e Fatmirës së Gëzimit jam rrit, dhe është një këngë e kompozuar nga Kol Susa, dhe teksti nga i madhi Gjokë Beci. Unë vetëm pak mund t'ja këndoj pak një refren. Snala ky marak, snala ky marak, nuk e nala, nuk e nala, pa na dje gëqaj resfoka. Përvita një rasi, ta përshëndes dhe Fatmirën, falim dhejt e du fartë. Fatmirë Breçani. Hajde sa ti mikrofonin edhe në fund krejt nëj sol dhe nëj sam solemio. Hajde dishka shtu ku dushin. Me qenë se gëzimi shkoj patriotike, shkoj këmë përmendën pak akë. Kina pashtin luft. A këtë e me dhe në Gjakova dhe. Sinema në dashni, kina pashtin luft, kri që ti. Jo, më dashni e njëza. Më përshni. Kur patani lullet bukë, do të kemë të rrëm kur pata një lullet bukur thar se do të kemë të rrëm i ku pëllutu ta këndoj edhe një këngë që e pa shqep një rani jeme dhe joti. Cili, jaran? Se di një me flutë të gata, e ka do flutë gata. Lëve që ka jo, ta kina për marak. Special, love, hajde. O, ka një mate, e gjëse Njeri se ti
Lëm goja rani, gëzim. A do e mirë shu, nesë kime shku në Amerikë, po tha, e ka diqo? Po, bashkë dhe nesër, po. Ku kime zbrit? Kennedy Airport. New York. New York. Pikahit. Tiran. Perin Tiranë, në Roma, në Roma, adje. A rani, ti ku po shkër desë? Nesër drejten punë shtetit, në Tiranë. Qa shtu la, ku ki shtetin? Gëzim. Qa të lahutë së më botë? Lahutën, po marë, kemi gati lahutën, play. Më ka dale, mos e thuej dy herat fjale, se për dine për imane, të bajsit kja je se zanane. Të bajsit kja i pa e gjelë ty nana, se në shypni ka djemë... Avdi Pash, më nga dalë. Mos e thuaj dyrat fjalë se për dinë e për iman, bën si të kja e zezanon. Bën si të kja e pa e gjelë ty nana, se në shqipni ka dje mazgona, e tjera, e tjera. Për mbret e trojët vete, nuk do dimë se gjas tjeta. Ta ma të fort janë, fusht me i danit, në balë të dushmanit. Zim Nika dhe Arani Koxha. Zim! Faleminderit, faleminderit edhe pas kësjell edhe lahutën e malcisë edhe në këtë formë. Të duam shumë. Shumë faleminderit. Udhëtim të mbarë në Amerikë. Shumë faleminderit. Nashësia ka qenë e imja herë, po ju garantoj. Apo, a? Ju haki një knash me mua, si një knash. Heç të malë i, po. Knash për vetë. Ty e knash për vetë, ty për qaqë. Zemnika, legendë gjallë. Aranit Hoxha, po ashtu, Aranit, të falenderojmë. Faleminderit ju me përftesë. Na, nuk bisedum sonte as për teatër operë, as për ansambël, s'is na la kë. Ja, kjo ishte bisedë. Jo që ky se don, po ky publiko kërkon, më fol sepse. Urdhna? E thirrim prapë. Është normal. Arbeni mëshëm e thirrim prapë para nitit. Nuk do të keni vllazër në përdit, unë. Arrit, faleminderit shumë edhe të lusim na mbyll dhe bëni kong tjetër e unë gëzimi po dalim çka kemi. Po. Okej. Me shkapën na përfundon me bendin ton. Me qenë se këto janë bend që luajnë çdo lloj muzike dhe unë i dua fort, kam dëshirë të këndoj një solo e mia. Edhe na kem dëshirë të dëgjoj. Faleminderit. Zim Nika dhe Aranit Hoxha, dy tropojan Shqipnisë tonë në oksigjen special. Faleminderit. Të rroj Shqipëria. Ku të thejmë Shqipëria, gjithë Shqiptaria, kuptohet. Shqiptari, Shqipëria, ka ka mënë zoti. Shqipëria, ka falë zoti. Për dalim për një zimi që atje Aranit. Se ka i mënë kukuj gjanë vërshat dhe si ka falë zoti. A di pëse për ta heki, se edhe tuk nuk ja për të flenër, ha? Të mlonë të amaroj kongën. Qa është të pra? Aranit Hoxha, oksigjen bërë. Ska me të harru. Pa e lëbërë, hajde me mujë. Shoj, ja.
Che bella cosa la giornata da sole, aria serena dopo la tempesta, che l'aria fresca aleggia la festa. Che bella cosa la giornata da sole. Stop.